që ku e së ndëruar të emisionit Provitas. Si që përbërjeni dhe kjo emision po realizohet jashtë studios Provitas, por në ordinancën e doktoreshës, ose thënë më sakt, neurologës Merita Ismaili Marku, me cilën vendosëm që bashkërisht këtë emision të ja kushtojmë sëmundjeve më të shpeshta neurologjike, gjithsesi edhe rreth problemeve më të shpeshta që gjatë pandemisë i patën pacientët e saj, por në përgjithësi se si një neurolog e shef momentalisht gjendjen me këto lloj problemesh të sistemit nervor. Doktoresh, fillimisht faleminderit ndatë kohë, lart pacientët anësh, por çdo herë kur kemi nevojë ne për ju, ju me të vërtetë nuk e kthani ekipin e Provitas. Sinqerisht shumë faleminderit që na keni pasur emisionin. Këto janë relacione që ndërtohen me vite. Shkojmë atëherë doktoresh, e dini gjendjen si është, domethënë jemi në një gjendje ende mund të themi kaotike, kemi probleme të shumta, mungesa e terminëve, problemeve të lasheve kështu me radhë, por gjithsesi më së shumti po pason më mirë mendja edhe truni ose sistemi nervor. Do ju lejuaj të filloni emisionin me komentin e juaj rreth gjithasaj se çka mendoni sa i përket gjendjes me këto probleme të tilla shëndetësore që i takojnë dikasterit neurologjisë. Sa i takojnë neurologjisë, do të thonë neurologjia dhe kjo periudhë e Covidit, e periudhës kur jemi në apo në fund në këtë proces të pandemisë botërore. Më duket zdia me ty me kënd në fillim para një viti në fillim ishte mas apo sa filloi Covidi. Sigurisht me mua definitivisht. Apo doli një studim në Lancet ama psychiatry në psikiatri për 6 muaj që i kanë përcjell apo gjithkohë nëpër botë, domethënë dokumentet e pacienteve të cilët kanë pas Covid, edhe definitivisht qysh atëherë dolin pa, do më thonë edhe dulën pasoja që ishin. Kokdhimbja, lodhja kronike, brain fog, do më thonë si kur zvoglimi koncentrimit të njerëzit, humbja e shijes, humbja nuhatjes, problemet psikiatrike, do më thonë depresione, ankthe, edhe ato ishin studimet për 6 muaj. Tash veç mas kësaj kohe, në këtë moment që në gjendemi, keni statistika të reja, më mërmendja, jo rësisht edhe vendosëm trajtojnë këti. Ka statistika të reja në përbot, është një në Suedi një studim i madhë, me thonë në Amerikë, në disa vende me numrat të madhë të pacientave cilët kur i kanë krasu, dhe tani, përveç këtyne që i përmenda, dhe me thonë vjen në pah statistikat që pacientet që kanë Covid dhe që janë më të ri në mosh, që kanë pikë në tru. Dhe është gjetë, dhe më anë, që ka dy herë më tepër rizik më i madhësht për njerëzit të cilët janë 50-60 vjetë dhe cilët jënë Covid pozitiv që të kenë sulë në tru. Sepse në statistikat normale, deri tash, në krejt apo në përgjithsi, për shembull, pika në tru është incidenca më e madhe të 70 vjeqartë. Edhe është... Tani është interesant se është zëbrit kufiri edhe është gjithë, me thanë, dalimi qartë i atyune që janë pozitiv në Covid edhe që nuk janë, kjo është e para. E dyta, që është interesant edhe që do më thanë jep hapsirët, normal të matu tjesh me të shifët pse, nuk është që është i rritur reziku për pikë në tru vetëm të pacientët apo të ata që kanë Covid, që janë që kanë pasqyrtëran klinike, që janë spital, që kanë probleme apo do më thanë të mëdhaja. Edhe të ata cilët kanë shumë pak simptome, në dy muaj të arshëm mas Covidit është gjetë që rritet mundësia dhe më thanë që të kesh pikë në tru, pa marë parasysh që shë ke kalu Covidit. Edhe tash kjo është dhe më thanë periudh në mjekësi, në shkencë, e cila më të tja do të studiohet. Bile, dhe më thanë prej krejtë të dhanave, apo që janë që mund të gjinden për në mjekësi edhe në neurologi, kur vjen një pacient me pikë në tru, nëse është më i ri, ne si neurolog e ki një protokol të analizave cilat duhet i bësh. Apo, për shembull, dihet, a e ka tensionin në natë gjakut, a e ka smundjen e sheqerit, a pin cigare, a ka disa sende tjera në gjak. Tani, do më thonë, flitet veçën në protokol, nëse nuk gjenë arsye tjetër të futet edhe testimi apo serologjia për Covidin, si kur një prej rizik faktorve për pikë në tru të njerëzit më të ri. Atër shkojmë kështu pak më detajisht nga jo që edhe ju e keni parë, do me thënë, tek pacientet e juaj, po pse jo edhe pacientet e kolegëve të juaj, se definitivisht neurologët bashkëpunojnë me zveti, po keni ndjekë edhe online, webinare edhe gjitha ato. Gjëra, qëfar saktë pëndohë, do me thënë, ne edhim se po shkakton edhe sulme në zemër, në pikësjet gjakut e kështu me radhët, të tëtë kjo që edhe kjo është një nga...
Për shkaqet kryesore. Për pasqyrat e rënda klinike të COVID-it, domethënë COVID-i është sëmundje respiratore, mirë po fakt edhe dihet që nuk është çështje multisistemike, që përveç mushkrive ajo i godet edhe gjitha organet e tjera. Një prej sendeve që e bën COVID-i, që është ditë apo të kohën që jemi ballafaqu, është trashja e gjakut. Te pasqyrat e rënda klinike, ajo trashje e gjakut, natyrisht që nëse gjaku është më i trashë edhe apo nuk qarkullon normal, krijohen trombe të cilat si pasoj është pika në zemër ose pika në tru. E tashtë, ai procesi është apo proces fiziologjik, patologjik, mjekësor, qysh vjen apo deri te procesi trashës gjakut, qysh vjen deri te pika tru e matutje. Kjo, dhe më thonë, sqarohet, mirë po mbetet, thashtë, sqarohet të rastet cilat nuk kanë dedimer të shtuar, dhe më nuk kanë trashje të gjakut as në analiza, as në pasqyrë klinike, dhe për sëri kanë rrezik më të madh të pikës në tru mas COVID-it, kjo veç mejtë të shifet. Besoj që do analizohen, dhe më thonë, nga ekspertët të ndryshme, dhe do e dini arsyen, pse se akoma, thash, për shumë ekspertë është një virus i ri, për cilin ende nuk po kemi shumë informata, edhe ne si gazeta, por gjithsesi edhe ekspertët e botror, jo vetëm tek ne, me cilët, dhe më thonë, edhe apo jo, flasim shpesh për këto probleme. Para se të filloj me parandalimin, ose thjesht se qëfar duhet bëjmë që të mos dim deri te kjo, a mund na sharoni edhe njerë se në cilat raste do me thënë duhet vim tek neurologu, edhe jo vetëm nëse kemi qenë pozitiv apo në koronën, por ndodhë që shumë persona ma gjatë që e dinë se kanë kaluar për thjesht, kanë pësuar ndryshime në sistemin neurologjik. Në bas gjithë kësaj kohë, do me thënë ndryshime cilat janë evidente në bas COVID-it, qofshin me pasqyrë të letë klinike apo me tronë, janë brain fog, do me thonë qka të thotë. Pacienta të thonë si po harroj, po dalë diçka, po harroj, po kthejna, kryt e kom dyqysh si të trullavun, si kur nuk jom si për para. Si në klap është një fjallë popullore. Po harroj, senet, do me thonë si harres. E dyta është kokdhimbja, do me thonë kokdhimbja cila nuk apo është zgjat, edhe treta është që e lodhja kronike, apo lodhje kronike që janë kohën. Mirë po përsëri, thëmë, e kjo zakonisht është e këthyshme, është reverzibile, do me thonë kalon, maksimum 6 mujnë, në bas filimit, nëse është lidhja me COVID-it, kalon, nuk është diçka që zgjat, apo, ta shti, qka të bojmë? Vjen, nëse është diçka më e madhe, testohet, ndonjë vitamin, domethënë për tru, ndryshimin e mënyrës të jetesës, disa sene, do të kalon, domethënë do të kalon ajo. A për tjerat, natyrisht, nëse ndodh diçka që është evidente, sikur pika në tru, e kupton, ose pika në zemër, atëherë dihet protokolli, dihet, domethënë tretmani, si për çdo pikë në tru, pa marr parasysh çka e shkakton. Shpesh kemi folur bashkë me kolegë të fushave të ndryshme, bashkë edhe me ju, do me thënë, për lidhshmërinë e diabetit dhe smundjeve që ju i takon, do me thënë, edhe specializimit të juaj, neurologjike. Si qëndron puna në këtë drejtim, si do i kishit komentuar ju këtë? Diabeti si smundje është faktor riziku, dhe me thonë, apo si të them, faktor riziku për shumë sëmundje neurologjike. Mirë po, në anën tjetër, mbasi flasim për COVID-in, e dim që pacientët, njerësit, të cilet kanë sëmundje kronike, qëfare do, që kanë sidomos diabetin, tensionin e nalë gjaku, trashësin, kalojnë shumë a keqë, kur e kalojnë COVID-in, se sa njerësit që nuk i kanë edhe janë ma dopt, kjo është një. Sa i takon diabetis, sëmundjes sheqerit, dhe me thonë si faktore dhe si element i rëndësishëm të smundjet neurologjike, qka shkakton diabeti? E para, diabeti dëmton shumë organe në trup, të pamunit, veshkët, enët e gjakut, trunin edhe zemrën, edhe nervat periferik gjithkon. Pra ndaj, është shumë i rëndësishme që të matë në kontrol smundja sheqerit, qka do të thot ajo? Gjithmonë e thonë, jo vetëm të marrish hapat apo insulinën që ta përshkruan endokrinologu. Sepse nuk është zgjidhje veç të marrë. Duhet të përmbahet çdo pacient që ka diabet
në regjimin e ushqimit. Këtë e merë insulina nëse ti nuk i përmbash njësive të bukës apo dietën të në ka japë endokrinologu. Është shumë e rëndësishme që të mbatën kontrol diabeti në ato vlerat që janë qofshin ditore, qofshin që i bojnë për 3 mujë në mbrapa. Ku flasim lidhjen e diabetit me smundjet neurologjike, pacientat cilat kanë diabet, që kanë shumë vite diabet, vinë me ankesat nëse nuk është diçka akute, nëse nuk është pika në tru, në pikën durët edhe kamët. Ose për shemë, thonë në tabanat, apo kamët i kamë po mdjegin, nuk po mojë me flejt natën, ajo fillon me gishtat e durve, me të kamëve dhe mandi progredon, mund është me pas vështirësi në ecje, qka ndodhë? Kësë shëqiri pa kontrolum, i dëmton fije të hola, nervore, sa të dhe më të ndishme, në më thonë të durve dhe të kamëve. Pra ndej, është të domosdoshme, thash, e para, bajtja në kontrole shëqirit e dyta, nëse veç fillon të keni të pime durve ose të kamëve atëre, gjithësësi duhet vini të neurologu që të shifët, a është, në më thonë, dëmtimi nervave që e quim ne neuropati diabetike, apo edhe mande ka tretman. Kjo është një. E dyta, ndo njëherë ndodhë për shembul që pacientët cili kanë diabet, ose ju shtramot ftyra facialisi, ose për shembul sytë, apo ju shkon një sy. I vje si një nga simptomet edhe culmit drua, shtu disi, apo? Po, a jam gabim? A veç smundja shëqerit, me dëmtimin e enve gjakut, është faktori riziku dhe është një pishkaktarve të pikës në tru. Atër shkojmë edhe me problemin tjera më të shpesha. Doktore, shu e dini edhe nga përvoja jonë, po edhe ajo e juaja në Provita. Shpesher këtë sezon kemi folur për smundjet më të shpeshta neurologjike, sidomos kur kemi ndryshim të motit. Ne momentalisht po kemi shumë ndryshim, jo pak, po shumë mirë, thate edhe. Edhe jo, si kjo po ndikon në vetë sistemi nervor tek ne në përgjithësi, përveç se kemi kokdhimbje, përveç se kemi marrë mendje, por me të vërtet po kemi edhe dhimbje të supës, probleme tjera, të cilat gjithsesi nuk janë të lidhura vetëm me neurokirurgjin, por gjithçka fillon nga, mos them edhe nga stresi, lodhja, shumë probleme, qëfar të bëjmë, si të bëjmë, pra dhe edhe këto. Ngryshimet e motit, nuk është veç mit që ndryshon, sepse ndryshimi shtypjes atmosferike normal që ndikon në organizëm dhe kryon simptome të ndryshme. Për sëri është individuali, dikush është ma ndishën në ndryshimet e shtypjes, apo dikush nuk është. Qka ndodhë? Shpeshtohet kur ka ndryshim të motit, dhe me thonë kalë ma te për kokdhimbjet apo migrenat, shpeshtohen do i herë edhe ndryshimet e tensionit të gjakut, edhe ajo mund ma ditë ndikon të komplikohet me pikën në tru, ndryshimet e disponimit, ka njerëz të cilët apo kur nuk ka diell, nuk janë të disponum edhe ato, kështu që mirë po përsëri këtën, apo jetojmë në këtë kohë kur e dim që stinet e vitit të ndrohen, edhe para përgaditësh e din, apo çka duhet të bësh. Po disi kur, edhe pse pe di, do me thonë shpesher po pyesim vetëm valë mos kemi ndo një problem tjetër më serios, ndonëse me vitet të të raflazim në këte, por ja që nuk mund të bindemi se ndoshta edhe koha tjeshtë ndikon në këto kokdhimbje, në këtë depresion, ose thënë mësakt. Atër, si të veprojmë, doktoresh, përveç aktiviteteve fizike cilat non-stop në i sugjeroni? Si të veprojmë? Si kurse nuk pomeremi me to? Për ta kuptu, në gjdo situatë, në gjdo simptom që i ke, gjdo njeni, për ta kuptu, a është diçka serioze, në më dhanë diçka që serioze, gjdo smundi është serioze, mirë po diçka që mund kjetë apo konsekvenca jotë mira, për shemë më atë tje. Nëse flasim për kokdhimbjet, qoftë migren, qoftë kokdhimbje tensionale, qëfar do kokdhimbje, gjdo njeri që ka kokdhimbje, e din lojnë e vetë kokdhimbje, zdo me thanë. Të dhemë gjysma e kokës, më dhemë një herën mujtë, nëse është femër gjatë menstruacioneve, të vjenë tukë, vjelë, mirë po 2-3 ditë maksimum të kalon i kthesh ritmit normal tjetës e ma të tje. Nëse ki kokdhimbje tjera, do me thanë, apo njësoj, e din. Ato zgjasin, nuk është një vjetë, 2 vjetë, 3 vjetë, zgjasin edhe i ketë njëta. Mirë po, nëse kokdhimbjen që e ki, fillon të ndryshon, do me thanë, ki të pime, të dorës, të kamës, me kokdhimbje, ose gjatë kokdhimbjes, kokdhimbja nuk është ashtu po shumë e madhe, zgjatë shumë ditë, fillon të dobësot ndo një dorë, ndo një kamë, ke maramendi, atëhere, në më thonë, veç nëse ka simptome tjera, atëre duhet bo analiza që të shifët, qka është ka ndodhë.
shumë thjesht. Doktore, gjithsesi e dini se çdo herë kemi folur për shembull për tema të ndryshme, por edhe konsumimi i tabletave, sidomos qetësues, në vend se të shkojmë ndonjëherë tek psikologu ne shumë lehtë, sidomos tani në kohë pandemie, pastaj tani kemi edhe konfliktin apo jo mes Rusisë dhe Ukrainës, lufta dhe gjithë jemi në ankthë, doktoreshë. Si dhe çfarë mund të presim se mund ndodh me gjithat stres që kemi me gjithat? Jetojmë në një moment historik, në një moment apo të zhvillimit njerëzor, kur sa do që ka arrit zhvillimi njerëzimit i teknologjisë, krejt ne përsëri kalojmë faza shumë të randa, qofshin si Covidi që ishte, do më thonë, pandemi botërore e cila në ndryshoj stilin e jetës, në pamundsoj socializimin edhe me antarët e familjes, shumë njerës kanë humbë vendet e punës, shumë artesa jo në nda përshka këtë apo stresit të përbashkët. Dhe më hënë jetë është ndryshu plotësisht, ajo ishte para. Në momentin kur mendum, edhe ishte koha, ta po se ka lunë që do të më hënë filloj luft në Evropë, apo parasyve ta një luft e madhe, cila për sëri do t'i ketë konsekvencat e veta, apo këto e kanë, kjo është pune e njerëzve tjetë që ta diskutojnë edhe ne, ekonomike, edhe ekonomike, edhe sociale, mirë po, për sëri, qëfar do zhvillimi, do më thonë, edhe qëfar do momenti që ndodhë në një shëqëri, natyrisht që me njëherë reflektohet në shëndetin fizik edhe mental të populatës. Pse, nëse jemi të i kalu këto sende, edhe nëse kemi stresin e përditëshëm, a do të kemi grun, a do të kemi naft, a do të kemi elementaret vajnë për jetes, natyrisht që nuk është jet, apo nuk është jo stres, është stres. Pritet, si që është me Covidin, si që i kemi pa, që stresi rritet, që rriten smundjet mentale, depresioni, ankthi, pagjumësia, edhe shumë sende tjera. Çka të bëhet? Është shumë e rëndësi që ti ikim përdorimit vetë, në kokë të vetë të benzodiazepineve. Po, ose qetësuesve të themi. Qetësuesve. Do me thonë, qka janë qetësues? Janë gjitha ato që dikush përdonë familje, ma ndi shkonë, apo e merë prej tina. E kontrolume, kur ta jep mjeku, qetësusin, ta jep në një periud të shkurt kohore, me dozat nalta, deri sa të qetësosh edhe ma ndi ndërprehet. Mirë po jo të shkësh të blesh diazepama, heleksa, lekseliuma në barnatore, dhe ti përdorish në kryton, dhe t'i përdojsh regullisht, e përshamu ka 5-6 vite. E para, efekti i qetësusve është i shkurt, maksimum një muj. Në bas një muj e gjysë, kryot vashmëri, e merë një hap, a i hap të krym punën brenda një muj. Mas një muj, kryot mbushët si kur mushët gota, njësoj, do me thonë receptorët mbushën edhe thjesht. Ajo është veç pësi që kishë që jetë të marrë diqka. Efektin e ka hup a i qetësus. Që që është e kotë në krytë vetë të marrë i qetësus për një kotë gjatë. Sidomos edhe një pyetje për personat më të moshuar, që defshëm apo jo, e dim se zakoni çdo personi i moshuar në moshë qoftë grua apo mashkullë konsumon vetë mjekët familjarë disi edhe u japin qetësues. Edhe ata janë, dhe me thonë, me vitet e tëra, që do mos... Jo, dhe me thonë, këtë e thonë. Problemi i përdorimit, gjithmonë e kapim këtë teme, edhe shumë e rëndësishme, problemi i përdorimit njësoj, i qëfar do bari, jo vetëm i qetsusve, qoftë edhe analgjetikve për dhimbje, dhe me thonë, gjithdo se në duhet jetë i kontrolume, për që ata quen barna, për që ata nuk janë qajna, mirë po jepën me recepta. Okej, këto për dhimbje jonë që jepën apo pa kontrol, edhe njerëzit i abuzojnë edhe përdorin që edhe jo nuk është e mirë. Qka të bëhet, gjithmonë, nëse veç jemi, të me thonë, duhet i qka për qetsim, në barnatore, mësë shkoni me marë qetsus të tipit që i përmenda, merë një diqka që është në bazë bimore. Mënë, ajo është ma pak e damshme edhe mundësh. Janë qëtësus në bazë bimore, ka loj-loj. Filo, e shef që nuk shkon, shko të mjeku dhe shef e qëfar terapie duhet marish.
E tek analgetikët, si ndikon ajo nëse veç më besom se kur them do me thënë diçka ose po e flas nga ajo që po shoh, që më tregojnë, po ndoshta edhe e praktikojmë kush më herë, më shpesh, kush më radh analgetikët definitivisht disi më duket se cili dyti ka në çantë dhe pa tonë nuk funksionon, qoftë nëse kemi kokdhimbje, qoftë nëse na supet, çdo ditë diken diçka e dhëm, doktore, çka po ndodh me neve? A jam gabim ndoshta? Jo, është njerëzit çka po ndodh. Ndodh që jetojmë në një vend, në një shtet, që statusi social, mundësit ekonomike, mundësit për punë, dhe më thanë nuk janë për lavdat. Natyrisht, kur në një shoqëri ka kriz të qëfar do lloj, apo... Më dhe që sa vite jemi në tranzicion, jemi në tranzicion, shumë familje, ka ndryshime të mëdhaja, shumë njerëz kanë dalë jashtë, shumë familje kanë mbetur, apo vetëm prindet, dhe më thanë shumë lëvizje ka në vendin tonë, pra ndenë normal që edhe stresi edhe ato, dhe më thanë, janë prezente, edhe natyrisht, mandej, është tjetër fakt të ne është stili jetës. Është stili jetës që nuk kemi kujdes për ushqim, që ka shumë njerëz që kanë mbi peshë, që aktiviteti fizik është nëse shef dikon rrugë të nga e thu, që ka kjo që po nga në, po, në thonë, shumë sende janë që duhet korrigjohen, pirja e duhanit, pirja e alkoholit, përdorimi i narkotikve, janë, përmendet këtë në klip, hynë në sferën e mjekësisë preventive. Në shtetet të varfura, në shtetet që nuk janë, dhe me thonë, si ne që jemi, mas pak të investohet në mjekësim preventive. Ajo është rëndësishme që mos të vjen deri të smundja. Mirë po në shtetet e varfura, natyrisht që ne nuk kemi mundësi edhe, apo të investojmë në kur ndodhë e jo në preventive. Kështu që shumë faktori. Regos, a mund të nga tregoni pasojat ose si ti konsumojnë analgetikët kur, si që thash më herët, gjdo i dyti në qanë banë, nga se gjdo dytin person e takojmë, thot, mësë shumë t'i dhe në koka, supet, shpina, gjithë që do, t'i shka i dhe, po, ama qështë ta bindish dikon, po edhe nuk kalon, si pa analgetikë. Po nuk kalon, jo kalon, nëse, që ati që i dhem shpina dhe supet, nëse e bën, shprehi, hiq kërkun mos dhe lë prej shpis, në shpi, 2-3 herë një aftë, para dite dhe mas dite, lëshojnë në YouTube-in, shumë e thjeshtë të ashti, apo ushtrimet për shpinën, bëni 10 minuta para dite, 10 minuta pas dite, mas 10 ditve, kime pa që i ke haruan algjetikët edhe hapat për dhimbje. Ma nështë, është ajo që çdo njeri duhet të bën diçka për vetveten që ta ndron stilin e jetës. E çka bën kur na dhem koka edhe pa tableta nuk kalon? E po atëherë dush me shku të neurologu edhe me ta gjithë diagnozën edhe me dhënë terapi e cila ka me ti ndoj që ato sulmet e kokdhimis, qëfarët dhe qofshë. Regull, atër shkojmë bashkëpunimi sa është i rëndësishëm mes neurologët, mjekut am dhe gjithse si psikologët, se në këtë biset ne që e bëm, përveç në aspektin neurologjik, ne prekëm ca tema edhe psikologjike nëse nuk gaboj. Po, të shëndetit mental, që janë të ndërlidhona. Po, shëndetit mental, por edhe si zakonisht tek psikologu shkojmë vetëm atëherë kur me të vërtet e shofim ose dikush tjetër në dërgon, tem në vete, po ku është këtu thelbi dhe si e dini ju që një person për shembull nuk ka probleme shëndetësore neurologjike, po thjesht fizike, po thjesht ka nevoj për deri psikolog se... Neurologjia... Ku ndahet e gjithë kjo? Neurologjia... Shpesh i disa e kam. Jo, i përzim të gjithë i përzim. Me neurologu, me psikologu, neurologjia... Pas e psikiatrin... Deri para disa viteve, neuropsikiatria ka qenë një. Do me thonë, neurologjia me shëndetin mental ka qenë bashkë, mande janë nda, neurologjia me psikiatrin. Qka është rëndësishme dhe kur ti drejtohësh neurologut, kur psikiatrit, kur psikologut? Cila është ajo që pacienti kur vjen të unë, e di, une, do me thonë që nuk është fizike, nuk është, do me thonë, somatike, ne që i themi, po është psikologjike, psikiatrike, së është me rëndësi. Pacienti vjen me ankesat e veta, qëfarë do qofshë? Do me thonë, une si neurolog, ti i bën, e kontrolon, e merë anamnezën, e kontrolon aspektin, do me thonë, kontrolon neurologike, indikacion për ndonjë analizë që në duhet, magnetarezonansën, EMG-në, qka do.
Nëse në bazë të simptomeve, do më thonë, që i paraqet pacienti, të gjitha analizat që unë i bëjë dhe kontrola neurologike janë normale, atëherë, do më thonë, vjen apo në konsiderat që mund jetë që në përshkak të ndonjë stresi apo të aspektit psikologjik ka manifestime të cilat apo mund të jenë sikurse të ndonjë smundje neurologjik. Edhe mandje vjen procesi i diagnostifikimit, unë përndryshe punoj bashkë me verën tipko, apo që është psikiatre. Po, prandaj jo rastisht sa pyetje e ndërlidha me ta, se i keni në kontakte njëra me tjetrën edhe i dini, ndoshta edhe pacientët e njëjtë, të gjithë i dini problemet i trajtoni. Problemet i kemi të përbashkët dhe trajtojmë përbashkët. Nëse mua më vjen si neurologe pacient, do të thonë i cili nuk në cilin unë nuk jam kompetente, më duhet psikiatër, unë me verën konsultohem, e shohim bashkë, e diskutojmë për shembull nëse është për terapi, edhe udhëheqim pacientin apo të dyjat. Me këshilla, ma jep sugjerimin, ose nëse është bashkë për psikiatrike, kalon te vera si psikiatre, apo për tretman. E njëjta është lidhur gjithçka. E njëjta është po edhe vera, nëse është diçka që e kupton, ma kalon pacientin. E dini se zakonisht me juve realizojmë dhe zhvillojmë bisedë spontane, dhe tani do të kthehem në momentin kur përmendet mjetet narkotike. Nuk po flitet për konsumimin e drogës, nuk po flitet për problemet. A është problem, apo ndoshta thjesht është bërë diçka e përditshme, nuk i kemi këto informacione. Keni apo jo, si qëndron puna me këtë? Çështje se nuk e dini se nuk po flitet askund. Për informata nuk e di, për statistika nuk e di. Domethënë se nuk mirem me atë pjesë për apo për narkotik, si kulturë gjon përsëri nuk e di. Po pajtoni se i kemi anashkaluar këto tema. Po për shkak të gjitha dodhive apo nuk shumë gjëna, mos thom jo në anashkaluar, mirë po Covidi, shumë statistika, shumë sendi kalon në rend të dytë, e kupton në rend të dytë. Ka qenë situatë që është dashtë mu marë, me pandemin botërore dhe natërish, jo veç narkotikët, për shembol. Edhe smundjet kronike tjera. Smundjet kronike, cila do kancerët, operacionet, që kanë qenë planifikume, shumë sene ka ndalë në rend të dytë. Gjithçka do të them po, gjithçka është se ka qenë primare dhe ka qenë prioritet apo të zgjidhen sa të që janë më akute. Doktoresh pa dashur ti janë shkaloj më të moshuarit, më të dashurit tan, ata tashmë veç ndoshta më së rëndi e kanë ata sepse ne më të rinj nuk kemi kohë ti vizitojmë shpesh, ti kushtojmë rëndësi, po edhe ndoshta të shprehim dashurinë cilën e kemi ndaj tyre, po gjithsesi disi me stres gjithmonë duke vrapuar, edhe disi i harojmë ndoshta dhe nuk mund t'i vërejmë se diçka nuk është në rregull me ta, kur kemi të bëjmë edhe me demencën, edhe me smundjen e Parkinsonit, edhe smundje tjera që janë të pleqve, si do i këshit komentuar, qka do na këshit këshiluar këtë drejtim, si dim se diçka nuk është në regull me ndonjë printonin ose me ndonjë më të mëshuar. Do me thonë, që është ta dim që ose ta vrejmë, mas pari që për Parkinsonin, që prindi jon, apo antari familjes, diçka është ka ndodhë dhe mund tjetë Parkinson. Parkinsoni, mos të them është letë për të dalu, edhe të antarë të familjes, pse? Deri dje, edhe nëse ka qenë ma i moshume dhe aty, ka funksionu normal, ka hecë normal, ka forë normal, s'ka pas dridhje. Filan, ose i dridhët të një dorë, do me thonë në qëtësi, ose të dy durët, ndryshon pakës, filan të nga dalsohet në të folun, filan të nga dalsohet në të hecun, shumë ka dale i bën hapat. Kështu që njerë edhe mund të shtyve. Apo, kështu që këto simptome, nëse paraqiten është domos do të shme shkon të neurologu që të diagnostifikohet Parkinsoni, të jepe terapia cila ka efektin e vetë pozitiv edhe e regulon kvalitetin e jetës, edhe i zvoglon ose i mënjanon plëtsisht simptomet e Parkinsonit për një periud. Nëse flasim për demenca, apo për haresën, anëman është me plakin e populatës botërore, me plakin e populatës gjithë kundë edhe me rritjen apo e jetë gjatësisë, se për para do manë s'kemi jetu që gjatë që shjetojmë sot, naturisht që gjithë kundë në përbote edhe të nese na emi pjesë e botës, është rritë numri edhe do të rritet numri i njerëzve të cilët do të kanë demencë, hares apo Alzheimer. Gjithmonë është pytja që shta di a është pleqëri normale, a është demencë. Te pleqëria normale, te cili do, dhe më thonë, mund, në përditëshmëri, mund të haron, flasim edhe në një fjallë sune qëllonë. Sikur, adin që thonë në majë të gjuhës e kom. Sune qëllonë... Nuk i kujtohet në momente, nuk i kujtohet në qanë moment, mirë po, ato jo normale, dhe më thonë, nuk i kujtohet në një e kom në majë të gjuhës, mirë po mande i kujtohet. Tjetër, del
del prej dhomës në dhomë ka shku, diçka me mare ka haru, mirë po mandi i kujtohet, del prej shpisi ka haru qelsat. Edhe qka është e rëndësishme haresa normale? Sot i ke këto pengesa që i përmenda. Të njëjta do i kesh edhe mbas një viti, do me thonë nuk ka progresion, nuk ka zhvillim. Qitojen, haroj qito sene, kujtona. Te diçka që duhet të dyshosh që është smundje, do manë që është hares, fillon me këto që i thash. Mirë po, mbas disa mujve, me ko e shef që po ndodhin sende tjera. Që po del prej shpis, nuk po unë të më këthy, po të lajmëron dikush që është hup, apo. Gjatë ditës, ka hangrë më nxes, mas ditët thot kur gjo nuk hangrë a buk. Të me thonë, i harrojnë, shumë e rëndësishme ndodhit e reja. Të flet për kohën, kër o koni vogël, kër i ke lindë ti, kër është martu në detaje, mirë po, haron që ka hangrë më nxes me ty para dite, ose që nuk jetojnë bashkë. Ti e thirë mas ditë në telefon prindin ton, a i thot qyshbe, kur s'po më thirë, kur s'me ma një zanin, a sot nuk më thire, a ti qdo ditë e thretë edhe sot e ke thirë. Në në jënë sende cilat edhe zhvillon edhe jënë, ose për shembul, rini emrin sun ta qëllona, e kupton, ose ndodhë, dhe me thonë e shef që i fillon të veshët mrapsht, të veshë mrapsht, bluzën njëri ju, nana, baba, që deri dje, jënë kone dhe të kujdes shumë edhe krejt. Ose, ka qenë, qysh e njef, gjithë kush e njef për një herë, e huvë disponimi, nuk del me dalë për shpis. Ka energji disi. Ka energji, dhe me thonë që to e ndryshime që vrejhen që janë evidente, edhe që shdo ere diçka e rendodhë. Edhe është rëndësishme të demencat, dhe ma nësi neurolog, përveç anamnezës, përveç kontrolës neurologike, përveç magnetën rezonancës, rezonancës magnetike, incizimi trunit të shifët, dhe me thonë qka po ndodhë me atru, shumë rëndësishme është testimi neuropsikologik, testimi i aftësive kognitive, i memorjes, i cili të jepë informatës sakt, për qëtë moment cili të ndodhët, a është hares, a është edhe sa në cilin stad është ajo hares, apo është në të diçka normale. Edhe janë teste, të cilat përndryshë këto teste është MOCA, dhe më thonë është Montreal Cognitive Assessment, që unë i kom përkëthy përndryshë me lauretën, po, apo dhe i kemi përkëthy dhe në Macedonisht edhe në Shqipion. Jo nuk përdi një, tani, po. Tani më kujtu, po. Tem në vete që në ka jo. Po, i kemi përkëthy me lauretën, kështu që janë, apo, janë standardizume, në gjuhën Macedonë edhe në gjuhën Shqipe, edhe është screening që që quet, apo screening, dhe me thonë, të detektohen ata të cilët harojnë dhe nuk harojnë, apo që kanë demence dhe jo, ku janë të përfshime disa sfera të funksionimit të trunit. Bëhet testi, shifët, apo qëfar rezultati ka, edhe ma të tje vlerësohet, a duhet të retestohet për 3 muj, për 6 muj, a duhet të qohet ndoshta në një testim ma detajik, edhe e më rëndësishmja, a duhet tje për terapia, nuk duhet tje për terapi për hares. Doktoresha, kur jemi të kategoria e të rinjeve, nuk flasim për fëmijët, por për më të rinjë, do me thonë 20, 25, 30 vjeqë, edhe ata disi, apo kanë kokdhimbje të shpeshta, si shqaron neurologu këto? Ndo nëse edhe i bëjnë gjitha analizat, ose i nështrojnë edhe incizimeve më të thella, me gjithatë nuk gjenë zgjide, edhe njëta ndodhe dhe me ta, do me thonë, qëfar do kishit thënë për këtë kategori persona, shkemi apo rritje të numrit të problemeve të tyre neurologike? Problemet neurologike, do me thonë, e thame dhe po dhe në fillim që janë lidhje me Covidin, që mund t'jenë pasoj e Covidit, edhe kanë edhe kokdhimbje, edhe lodhje kronike. Në anën tjetër, të një i ri, i cili është përshamu, apo ose teenager, ose, si e thaj, moshën 20-25 vjeqare, nëse ankohet në kokdhimbje, edhe nëse ankohet në simptome fizike, duhet të shifet a është somatike, apo është diçka psikologjike, do me thonë, pse. Kokdhimbja paraqitet edhe mund t'je, do me thonë, vazhdon me mujë, është prezente, mirë po, shkon pacienti, bën të gjitha analizat, do me thonë, analizat e gjakut, të nëngjizimet e kokës, EEG-n, të gjitha dhe të gjitha i dalin normali, do me thonë, kur gjo nuk ka. Shkon të kardiologu, EKG-n e ka në regullet dhe gjitha. Në atë moment, do me thonë, do duhet të shifet shëndeti mental, të shifet, a ka që ka ndodhë, qëfar stili tjetës është, a ka ndo një konflikt në familje, a ka si kalon në shkollë, në shëqini më s'ka ndo një, apo mobbing në shëqini, në vendin e punës, apo diçka, dhe pas taj, në bas të testeve, në bas të anamnezës, dhe pas të vlerësimit, apo të
mënjanimit të gjitha faktorve somatik për të kokdhimbjes, atëherë në plan të dytë, apo dhe më thonë është në, si protokoll, duhet të shifet me shëndetin mental. Mos është, mos ka angth, mos ka depresion, mos është bipolar, e kështu me radhe. Pra ndaj mandi vjen apo kyqja e psikiatrit edhe timi i cili punon për diagnozë. Na e shqaroni edhe një dilemë, doktoresh, cilat aparate të sofistikuar e diagnostikojnë për shemë qoft një demencë, qoft një migren, apo thëmë nësak ndo një sulm në tru. Ne dëgjojmë për tomograf, për rezonancë magnetike, për EEG, por shpesher po i përzim këto dhe ndoshta shpesher insistojmë të shkojmë tek mjeku amt, na caktoj dhe me tha një termin për rezonancë magnetike, kështu me radhë. Si ju, si neurolog, dhe kishit sharuar këtë dilemë dhe në cilat raste thëmë më sakt duhet, ose kush duhet na caktoj një termin të zëmë për një kokdhimbje. E para, shumë mire se, vjen pacientit e mjeku amt edhe insiston të bonin qizim. Insiston? E para, nuk është pacienti aj i cili duhet ose e ka për apo që të shkon të bën incizim. Domethënë nuk shkon, nuk është ajo nuk shkon, nuk është rendi. Për çfarë do simptomi? Kur flasim për neurologji neurologjik, kontrollohet, të shef mjeku, të shef neurologut, i bën gjitha domethënë. Kontrollon neurologjike anamnezën, edhe shef e vlerëson që në themi ne ka indikacion për të bën ndonjë incizim apo jo. Në anën tjetër, në neurologji përdoret rezonanca magnetike, tomografia kompjuterike e trunit, përdoret elektromiografia për sistemin periferik, përdoret elektroencefalografia për incizimin e valve trunit, edhe përdoret edhe potencialet e evokume, disa që janë metoda për diagnostike, do me thanë neurofiziologike dhe dopleri i karotideve. Apo. Gjitha këto, pse neurologjia ka të bën edhe me nerva, edhe me qarkullim gjakut, edhe me muskuj, apo, edhe, edhe me trunin. Do me thanë, krejt është neurologji, edhe sistemi qëndror, edhe sistemi nervor periferi. Edhe hipofiza, apo jo funksionimi hipofiza. Të gjitha, do me thanë, krejt jonë. Pra ndaj, do me thanë, vlerësimin për të bo një incizim, është në bazë të vlerësimit të neurologut. Nëse neurologu e shef që ka pacienti dopsim për shembu të kamës të dorës, që ka maramendje, që ka probleme me levizjen e syve, natyri që duhet të bëhet rezonanca magnetike. Nëse për një herë një pacient i cili një njeri që është i shnosh i ndodh pika në tru, qoftë që ta dim çka është, a është gjakderdje, a është ischemi, natyrisht që me njëherë shkohet në urgjencë, e bën incizimin kompjuterin ose magnetin çka ka në dispozicion, edhe shifët se shumë e rëndësishme apo të situatat për një herë kur paralizohet pacientit të dihet a është gjakderdje, a është pikë në tru, se shumë e rëndësishme për tretmanin. Ajo nuk mund të dihet pa u bo incizimi, qoftë kompjuteri, qoftë rezonanca magnetike. Çka nëse është gjakderdhje, çka nëse është pikant? Tretmani është ndryshe. Do me thonë, nëse është gjakderdhje, atëherë ekziston protokoll ndryshe, kur nuk kudzon disa sene t'i japish, se mund t'ja shtojë gjakderdhje. Shtosh, si që është për shemë asti përmen milaqe, tani për të holuësi të gjakut. Në gjakderdhje s'kudzon t'i japish t'i t'holuës. Që është e kundërta, nëse është pikë në tru, duhet japish t'holuës edhe ato shumë, në vend që të zbërthejhet ai trombi, që të vendohet për sëri qarkullimit. Nëse nuk gaboj, këto janë momente nëse vinë tek mjeku me kohë, se i dalojmë këto simptomat, diagnostikohet me kohë, kalon edhe pa pasoja të rënda, nëse nuk gaboj, apo? O shumë e rëndësishme, të manë edhe kampanjat edhe në shtetin tonion, edhe jashtë edhe këtu ka përpika në tru. O shumë e rëndësishme që të detektohet, që shifët të manë të adishme një herë, jonë ato simptomet, problemen të folun, shtramimi, shtramohet goja, dopsohet dama, dora, dopsohet kama. Nëse diçka e tillë ndodh, koha është ma e vleshme. 5 minuta dhe arta, ashtu si që është për sulme në zemër, apo duhet, jo? Po, njësoj, si për sulme në zemër, ekziston protokolli për sulme të ndru. Duhet të qotë me njëherë në urgjensë, qoftë në toksikologji, në neurologji. Se po, tani më dhe gjash Covidit po, është po, them, po bredin pacientët. Po, tashti ka ndryshu, po thëmë, ka ndryshu tani Covidi, i ka ndryshu shumë gjana edhe në protokolle, sepse shumë më, klinika edhe neurologjia është bërë qendër e Covidit, më ndi do më thonë, për që ta informata është rëndësishme të
paradis ku ta qojsh. Oh, duket se janë në toksiko, hmm, edhe, në toksiko, edhe në neurologi. Edhe në 8 shtatorë. Po, doktoresh, me ka që dojë rëmbullaksojmë këtë emision të sotëm, që e realizuam këtu dhe më thënë tek ju, por krejtë për fond, qëfar është ajo që me të vërtet me ndoni se thjesht, do shta une nuk ju pyeta, ndoshta ju doni ta ndani në shikuesit e emisionit Provita në aspekt të parandalimit para se gjithash, por nga ana tjetër edhe shkurje e tepërt në mjek, disi sikur po kërkojnë smundje, nuk gjejnë. Ilaç, po thjesht nuk gjejmë diagnozë, edhe kjo është problem në veti, më duket, apo ndoshta gaboj. Nuk është problem, po është e rëndësishme që çdo njëri prej neve, qofshin mjek am, qofshin specialista, ta bëjmë atë punë sa të mundemi më mirë, më korrekt edhe me më mund. Kur çdo njëri investon në pacientin e vet, mundohet ta diagnostifikon, mundohet ta çon apo në vendin e duhur, natyrisht që edhe procesi i diagnozës dhe i përfundimit i qartësisë do të jetë më i shkurtë apo. Ajo është një. E dyta, çka kisha thënë, gjithmonë e thëmë, për në kohën cilin jetojmë, në vendin cilin jetojmë, mirë po dhe në përgjithsi, është shumë e rëndësishme të ndajmë kohë për vetë vetëm. Të ndajmë, çka do të thotë ajo? Jo të ndajmë kohë të shkojmë barnatore të blejmë hapa. Është e rëndësishme në mëngjes. Do të thonë dita mund të planifikohet, nuk është se nuk kemi kohë. Thash, së do mos sot. S'ke nevoja të shkojsh jashtë shtëpisë që të mirësh që ti bësh një 10 minuta 15 para ditë ushtrime. Që të kujdesesh. Po çfarë zgjohesh më djes? Ose që ta zvoglojmë cigaren. Që nëse, sidomos tan, që nëse me kerr apo me veturë, duhet të hecish, ta hiqesh atë shprehi, ti bësh disa kilometra hecje në ditë. Mund ato gjithë mund t'i bëjmë edhe nuk kushton as materialisht, as në asnjë mënyrë tjetër. Mbi pesha, shumë, mos thom shumë lehtë është. Është vetëm te mënyra që shi shofim edhe ti ndryshojmë senet. Ekziston, dhe më thonë, zvogloj bukën e bardhë, heki disa produkte prej ushqimit, pi më shumë ujë, mos ha më shtatve në mramje, edhe gjitha ato kanë rezultat. Kështë që veç është të mundohemi të bohemi më të mirë me vetë vetë. Ishte knasti, doktoresh, gjithë një faleminderit edhe sot faleminderit që të dhe të kohë për të realizuar këtë emision. Faleminderit. Gjithë të mirë. Ja, pra që ku e së të ndëruar, me ka që po e përmbydhim edhe këtë emision të sotëm në të Provitës, me shprej se patë të qëfar të dëgjoni, u informuat mjaftë shumë sa i përket problemeve të lasheve më të shpeshta të sistemit nervor, unë ju përshëndes dhe ju le të takim të sërishëm të nënën e arshme. Deri atëherë, besoj se do i zbatoni gjitha rekomandimet që i dëgjuat nga doktoresha Merita Ismaili Marku, neurologe gjithsesi. Ju faleminderit që ishit me ne.